Gjatë vitit 2020 në bashkinë e Bukurecit ka patur 155 zjarre. Nga këto na bëjmë dije burime zyrtare, pra shërbimit zjarfikës e kanë qënë 66 zjarre në Banesa, 42 në Bimësi të Ulët dhe Kullota. Shërbimi zjarfikës ka qënë i pranishëm për ndim në 9 aksidente rrugore, ku janë përfshirë 15 aksidente me autovetura. Gjatë vitit 2020, si pas komandantit të shërbimit zjarfikës Gazmor Maxhari, ky shërbim ka operuar në kohën e dur, edhe në 3 raste zjarri në hangare me bazë ushqimore për blektorin, ashtu siç ka marrë pjesë edhe në 20 raste të tjera në shërbim të komunitetit. Gjatë vitit 2021, gjithnjë si pas komandantit Maxhari, zjarfikësit e Bukurecit kanë qenë të pranishme në 36 raste. Ky shërbim ka në përbërje 4 mjete, 3 prej të cilave në gjendje të mirë shërbimi, ndërsa mjeti tjetër për shkak të amortizimit është i pranishëm vetëm në operacionet brenda qytetit. Në shërbimin zjarfikës të Bukurecit janë 14 punonjës, të gjithë të specializuar për këtë lloj shërbimi. Një zonë me shtrirje të gjerë gjeografike si bashkia e Bukurecit, edhe për shërbimin zjarfikës kërkohen mjete të tjera, përfshi këtu mjete që mund të operojnë në zona të thella malore në rast të zjarreve në pyje.